Mirë se vini në debatin Jeta në Komunë. Jam në qytetin cilin unë ndroj që një dit me pas energji të prodhume gjelbër. Mirë se erdhët kryetari Komunës Obiliqi Gjafer Gashi. Masi kanë kalu 2 vjetë, i ki plët 2 minuta. Une i premtoj edhe sot që të 2 vjetë do të realizohen. Foto që nga ka qu shvjetari nga kalzopi komësit, qëfar gjendje është sot? Shpresojmë që një pjesë të sajt mund të shfrytëzojmë në urën e Rastkovës. Dhe i sot, asë një onë i piktyne projekteve asë që kanë fillu. Piktyne të pranumve, a ka në një që nuk është OK edhe PDK? Komplet, që shko? Kënime? A vesh dë njerëzin hinë komunë të onë puna? Unë e 6 vojzë e i kam edhe gjithat do të punësuhen. Që, unë e zëtë një gosh i pranoj edhe tretin sen që kënë bëmë mirë. Ka rëshi premtime, ne ekzekutojmë edhe punë të tjera. Që rekrytor pëdëm të anëzom venin? O, bëllë, e edhe kjo është e mirë, unë si opozite pranoj. Dezinsektimit, asë njëherë s'ka ndodhë në komunën tonë, tani ndodhë dhe aja. Po të ishte i përgjeshëm kryetari aktual, ndërtimi i shtëpisë së kulturës nuk do të ishte më temë. Për DK-ja ke koalicion? Në brishtësi. Nuk kanë leju edhe vetë deputetet. Ju e diri që na vim prapë, po? Premtoj që të gjitha premtimit që na e kena dhonë gjatë fushatës, mos në rakohësën se kanë më kry,